Pse Suedia lejon djegjen e Kuranit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një varg veprimesh kohën e fundit ku u përdhos Kurani nga disa aktivistë anti-islam në Suedi, kanë gjallur reagim të ashpër në vendet muslimane dhe kanë ngritur pikpyetje, duke përfshirë edhe në Suedi, përse lejohen akte të tilla. Në incidentin e fundit të tillë, një irakian që jetonte në Suedi të njëjtën shkeli dhe shkelmoi librin e shenjtë të Islamit në një tubim me dy persona jashtë ambasadës së Irakut në Stockholm. Protesta u autorizua nga policia suedeze, e cila mbajti në një distancë të sigurt një pjesë të vogël të atyre që e kundërshtonin këtë veprim, shkroi AP. I njëti burr irakian dëgji një Kuran jashtë një xhamie në Stockholm muajin e kaluar në një protestë të ngjashme që u miratua nga policia. Dhe në fillim të vitit, një aktivist i ekstremit të djathtë nga Danimarka kreu një veprim të ngjashëm jashtë ambasadës turke në Stockholm. A është e lejueshme në Suedi përdhosja e Kuranit? Nuk ka ligj në Suedi që specifikisht ndalon djegjen ose përdhosjen e Kuranit apo një libri tjetër fetar. Si shumë shtete të tjera, as Suedia nuk ka ligje kundër blasfemisë. Nuk ka qenë gjithmonë kështu. Në fund të shekullit 19, blasfemia konsiderohej krim serioz në Suedi, e dënueshme me vdekje. Por, gradualisht ato ligje u liruan pasi Suedia u bë laike. Ligji i fundit i tillë u hoq nga librat në vitin 1970. A munden autoritetet suedeze të ndalojnë akte të tilla? Shumë shtete islame i kanë bërë thirrje qeverisë suedeze që të ndalojë protestuesit të djegin Kuranin. Por, në Suedi i takon policisë, jo qeverisë, që të vendosë nëse do të autorizojë apo jo demonstratat a tubimet publike. Liria e shprejes është e mbrojtur me kushtetutën suedeze. Policia duhet të citojë nene specifike për të lejuar apo mohuar një demonstrat ose tubim publik, si rreziku për sigurinë publike. Policia në Stockholm këtë bëri në shkurt kur ua mohoi dy aplikuesve protestën që të digjnin një Kuran, duke cituar se akte të tilla mund të rrisin rrezikun për sulme terroriste kundrejt Suedisë. Por, një gjykatë më vonë ja hodhi poshtë vendimin, duke thënë se policia duhet të citojë konkretisht pikat për të ndaluar një tubim publik. A mund të konsiderohet gjuhë e urrejtjes djegja e Kuranit? Ligji i gjuhës së urrejtjes në Suedi ndalon nxitjen kundër grupeve të njerëzve bazuar në racë, etni, fe, orientim seksual apo identitet gjinor. Disa thonë se djegja e Kuranit përbën nxitje kundër muslimanëve dhe për këtë arsye duhet të konsiderohet si gjuhë e urrejtjes. Të tjerë thonë se akte të tilla kanë në shënjestër fenë islame dhe jo praktikuesit e besimit dhe se kritika ndaj fesë duhet të mbulohet nga liria e fjalës, edhe kur disa e konsiderojnë atë fyese. Duke kërkuar udhëzime nga sistemi i drejtësisë, policia suedeze ka ngritur akuza paraprake të krimit të urrejtjes kundër burrit që dëgji Kuranin jashtë xhamisë në Stockholm në qershor dhe përdhosi librin e shenjtë sërish të enjtën. Tani është në dorën e prokurorëve të vendosin nëse zyrtarisht do ta padisin. Apo i veçojnë muslimanët dhe Kuranin autoritetet suedeze? Disa musliman në Suedi u shprehen thellësisht të shqetësuar nga djegjet e Kuranit duke pyetur nëse policia do të lejonte përdhosjen e librave të shenjtë të feve të tjera. Një musliman vendosi që ta testojë këtë dhe aplikoi për leje të protestonte jashtë ambasadës së Izraelit ku tha se kishte qëllim ta djegte Tevratin dhe Biblën. Edhe pse qeveritar izraelit dhe grupe hebrejsh e dënuan aktin e planifikuar dhe thirrën autoritetet suedeze që ta ndalonin, policia aprovoi kërkesën e burrit. Megjithatë, sapo u fut në skenë, burri u tërhoq nga planet e tij duke thënë se si musliman ai ishte kundër djegjes së librave fetare.